Të nderuar televizikues, mirëmbrëma. Në 24 orët e fundit, policia jonë deklaroi se janë zbardhur 6 vrasje pas bashkëpunimit që ajo ka kryer me një të penduar. Nuk çuditemi as pak sepse në Shqipërinë tonë të dashur, gjëra zbulohen ose kur na përgjojnë nga jashtë, dhe në aparatet dhe na përgjojnë ne, ose kur i tregon një i penduar. Këto 6 vrasje të vjetra, çuditërisht u zbuluan në fill pasi u kryen 3 vrasje të reja. Pra, u zbuluan 6 vjetra, kemi të reja tani. Për këtë arsye ne vendosëm që pjesën e parë të emisioni, një pjesë jo sa të gjatë sa të dytën, sepse aty janë zhvillime tronditëse në Kosovë, ne do t'ja kushtojmë pikërisht këtyre ngjarjeve. Të ftuar në studio për këtë temë, unë kam Artan Hoxha, gazetar investigativ. Zoti Hoxha, mirëmbrëma. Mirëmbrëma ju. Faleminderit shumë. Zoti Tela, mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Siamini. Mirëmbrëma. Zoti Bushati, faleminderit. Ti nuk thua asnjëherë, nuk të përshëndet asnjëherë kur ti të thotë faleminderit. Se u përshëndetëm një herë, kur hym. Dhe me kur hyre, po. E fillojmë direkt. Zoti Hoxha, për para se të flasim për 6 vrasjet e zbardhura, të fillojmë me 3 vrasjet e fundit, që ka ndodhur, brenda 2 ditës në Shqipëri, janë vrarë 3 vetë dhe janë plagosur 5 të tjerë. Çfarë janë konkretisht të ngjarje? Janë zbardhur apo do të vinë një penduar tjetër? Fashë do i lije për fundi ato, por paske njësë nga... Ja, po, se ka ndodhur këto tani? Edhe nga bishti dilet e koka, thaj. Dilet e koka. Po. Sigurisht ishin 3 ngjarje të me një hershme që kryoan dhe vëmëndit madhe në këto moment. Kemi mbulim, besoj për këtë. Vëndi ka patur disa javë, mësën disa muaj në pamit parë qetësi, dhe pranoj duk me njëherë, sa përndodhi vrasja e parë, dhe me njëherë brënda 24 orëve gati, e shëquar me 2 ngjarjet e tjera, dhe tregoj që në vënd me njëherë situata mund të eskaloj dhe mund të kryoj problemet më dha. Vetë fakti që në këto 3 ngjarje kemi 3 të vrarë dhe 5 të plagosur, duke si bilans lufte. Po ti marim ngjarjet një nga një, sepse ka ndodhur në disa zona të vendit, ka ndodhur disa zona, së pari nisim me ngjarjen që ka ndodhur në Shkodër, ku qëlluan babi birë në një atentat. Është një ngjarje praktikisht e paralajmëruar që ndodhte. Ka një veçanti zona e Shkodrës. Pse do ndodhte kjo ngjarje? Zona e Shkodrës dhe Dukagjinit kryesisht. Gjatë viteve të fundit, zona Dukagjinit është zona numër 1 në Shqipëri për kultivimin e lëndëve narkotike të kanabis. Se aty mbetet më shumë. Edhe këtë vit, të gjithë operacionet që ka bërë policia e shtetit, po ti marrë sasitë e kapura nga jugu në veri, ajo vazhdon të gjelet zona kampion për sasitë më të mëdha të kultivuara. Dhe përveç të tjera, duke qenë që është një zonë pak me një terren të vështirë, policia e ka një zonë ku nëse nuk hynë me operacionet të mëdha, me mbështetje, qoftë edhe nga ajri, e ka të vështirë që të ketë sukses në këtë zonë. Dhe jo më kotë në këtë periudhë të vitit, pra kryesisht shtator, muaj shtator dhe fillimit e torit, po kryesisht shtatori, që përkohën fiks me kohën kur bëhet mbledhja e kanabisit në parcelë. Pra kjo është momenti final. Pikrisht kur bëhet mbledhja, vinë dhe vrasje? Po ti shikoj statistikat e viteve të fundit, nuk kam ndjekur me radhë dhe ke kështu nga 2 të vrarë. Kemi nëse pa më para. Vjedhin kanabis në një tjetër tasi. Po nuk është vetëm puna e vjedhjes, është puna e problemeve që kanë pasur ata, konflikteve që kanë pasur. Në këtë moment i gjen dhe jashtë sepse u duhet të rinë atje që të ruajnë, nuk do të ruajë të thjesht parcela, por do të ruajë edhe vendi ku ti e ke grumbulluar lëndën narkotike, do ta përpunosh. Dhe kjo është një situatë e cila ende kjo është një nga pistat deri tani, nuk është pista akoma e përjashtuar nga të tjerat, por çuditërisht është kjo gjë përkon edhe me vitet e kaluara me të njëjtën situatë që është fikë situata ku grumbullohet, po quajmë thojza, prodhimi i kanabisit në ar. Edhe pse si vjet operacionet edhe me ndihmën e monitorimit nga ajri që kanë bërë italianët,
ata kanë sjell helikopter, nuk kanë sjell me avion, se avioni kalonte çik më shpejt edhe i shpëtonte në një parcel, por helikopteri është edhe më ngadalt, është edhe më operativ, sidomos për terrenet e thyrësh ka Shqipëria. Kështu që personat që janë goditur janë persona që kanë një historik për plasësh po për çështën e kanabisit. Në një rast ata kanë qelluar edhe helikopterin Cougar të forcave tona të armatosur. Forcat tona të policisë nuk kishin një mjet transporti të madh dhe ka marrë një nga Cougarët e rinj. Nga pesi, ka marrë Shqipëria dhe, qëlluan dhe Kugari ka rizikuar të bjerë në humne, për fatë mirë shumë në një parcela atje, edhe është goditur në trup helikopteri, por për fatë mirë nuk ka patur damasë njerës, asë edhe të mjetit. Pastaj janë personajet të cilat janë përplasur me policinë e shtetit, kam patur të pak të ndyshohen për dy ngjarje tjera nga oficerët policisë shtetit, të cilët janë oficerët në terren, kryesisht SPZ-t, inspektorët e territorit, pra, të cilët kanë detyrimin me ligj. Zoti Hoxha, më falë, të do vazhdosh, po do të thënë ndryshe nga 100 vjet më parë, si thoshte Faik Begonica, që shqiptari nuk vritet për ideal, por vritet për një vijë uji apo për kështu, tani vriten për këtë punë, thotë, për kanabisin dhe për ylli tani vija e ujit. Është ndruar? Jo, vje ujë të çon te kanabisi. Se po s'ka vije ujë nuk bëhet kanabis, ai s'bëhet pa ujë. Pra kështu që ka ndryshuar thjesht vetëm produkti vje ujë të akoma vazhdon ngelet aty. Pra nga tretë vrarë. Ngjarja kryesore për mua që më ndrojim shumë vëmendje sepse thash edhe personazhet të përfshir për këtë, unë uroj që i plagosurit i mbijetoj pavarësisht i biri, po i biri akuzohet që i lidhur me krimin. Të mbijetoj, sepse ai mbi të gjitha është, jo se pari duhet të shpëtoj jeta vetë, por a ishë njëri që di dhe gjithë historikën e disaj që ka ndodhë arty. Kurse, ngjarjet e tjera në dy zonat tjera të vëndit, dëshmuan që autorët, se mos kur kemi të bëjmë e vraset tila që kanë organizim, është shumë e vështirë dhe nuk është kollaj që ti kapësh më moment e parë. Vërtet në Shkodër shoqëruan me syrë dhe 4 persona, o tha mbrëm që mund t'jen persona përfshirë në ngjarje, por gjatorëve të sotme ka rezultuar që ata kanë dhënë deklarimet, kanë dhënë një alibi se ku janë ndodhur gjatë momentit kur shkruan atentatin. Po njëri nxori kamerën. Ngjarja tjetër në Durrës, po ashtu ka të njëjtën, ka një historik bërhëm vllai i viktimës, është njëri që ka pasur probleme në të kaluar përfshirë edhe narkotikët gjithmonë, se ky është ajo pasoja që themi ne të narkotikët. Si vin pasoja. Si dhe në dhejë syrën, thotë kokën letanë. Po, ta një vim të pasoja. Dhe të gjitha të tre këto ngjarje që ndodhën, duket si kur pati një lloj këshu me komandë ndezja, por është momenti, thash, edhe në vitet e tjera. Në këtë periud, kemi patur këto ngjarje, se mos flasë për zonën e Veriut, që ka qenë zona më e kanabizuar e viteve të fundit, dhe operacionet e ty si vit ka qenë shumë, ka patur disa operacione rresht për të kuptuar që të kemi. Pra, Zoti Hoxha, pikërisht në këtë moment, pra pas tre atentateve, u njoftua një operacion i madh. Prokuroria e Elbasanit dhe policia e Shtekrit kanë kryer gjatë 24 orëve të fundit operacionin e koduar Kur Mos Haro. Duke kryer kontrollet dhe arrestimin në disa qytete të vendit. Çfarë është ky operacion, si nisi dhe kush është objektivi i tij? Ylli, përkimi që mund të ketë patur me tre ngjarjet e tjera. Mund të mos jetë këtu. E di pse, sepse ka filluar veprimet e policisë kanë filluar ndërkohë që s'kishte ndodhur dy ngjarje. Pra është bërë çik më përpara operacion për këtë operacion. Por i penduar ish kapur tani. Por çfarë ka ndodhur? Ajo që shkon te logjika që do të është fakti që i konferencës shtypit që bësot me atë lloj, pse u bën në kryeqytet, pse u bë para drejtorisë përgjithshme policisë shtetit, ndërkohë ky është një operacion qartas i kryer nga prokurori i Elbasanit. Dhe policia ka kryer veprimin e terren, se prokuroria nuk bën veprimin e terren, por është një hetim i cili ka filluar për prokurorisë Elbasanit, u kam ndjekur me vëmendje media dhe mediat pa dashje ka rënë në grackën e kësaj ceremonisë madhe që u bën Tiranë. Një konferencë shtypit të drejtorit përgjithshëm Rumbullaku. Por në fakt ylli konferencë shtypit Rumbullakut. Po, tani të kthehemi te kjo pjesa reale, është një operacion me të vërtet shumë i rëndësishëm dhe shumë i suksesshëm, sepse ka gëhequr nga qarkullimi një nga grupet që të paktën në 10 vitet e fundit mund të ketë kryer numrin më të madh vrasje në territorin e Shqipërisë. Grupi i madh. Brenda dhe jashtë. Ë grup shumë i fuqishëm, shumë i rëndësishëm, policia mund të ketë dështuar, domethënë me 10-10 operacione për ta goditur këtë grup. Një grup që ka patur një aktivitet në 2016, ata kanë ndezur lushin e flak. Ata kanë bërë vrasje të jashtëzakonshme. Mirë, u kapën ata?
Këtë do ta shpjegoj. Pra, rëndësia ç'a përfaqëson ky grup. Ky është një grup shumë i rëndësishëm. Pra, nëse krahasoj me veprimet e tjera që janë bërë kohët e fundit, ky për mua është grupi më rëndësishëm sidomos në fushën e vrasjeve, në vrasjeve me pagesë dhe vrasjeve që janë bërë me clearing, ke parasysh me shkëmbim. Pra, dhe në krahun tjetër kemi të bëjmë me një grup ekzekutorësh, i cili ju bë shumë i rëndësishëm për grupet e tjera që merreshin me trafikun e lëndëve narkotike. Sepse çdo grup që kishte nevojë për të eliminuar një kundërshtar, mund të kontaktonte këta dhe këta të mbaronin të zgjidhnin problemin. Të kthehemi tek ajo që ka ndodhur. Thash, pra, prokuroria pretendon se ka zbuluar një grup vrasësh me pagesë, që deri tani kanë bërë të paktën 6 vrasje brenda dhe jashtë vendit, si dhe krimet e tjera, si plagosje, grabitje, vendosje eksplozivi ndaj bizneseve. Çfarë përfaqëson ky grup në botën e krimit e thatju? Nga grupet më të rëndësishme, i cili deri tani nuk ishte... Pjesa e vrasjeve ka qenë një grup shumë i rëzikshëm. Me i rëzikshme të jashtëzakonshme dhe me sukses për gati një dekadë ka ndështuar të gjithë operacionet. Vetëm gjatë kohës pandemis u kapën 2 pjesëtar të këtij grupi, cilët shkuan në burgim të përgjithshme dhe mirë të rënda, por grupi vazhdimisht ri për të rije, sepse lideri i grupit, Laert Haxhiu, nuk është kapur kurrë. Dhe tani aktualisht ndodhet në Greqi, është kapur në Janin, së fundi, në shkallën e parë është refuzuar kërkesa për Laert Haxhiu, kap. Është kapur nga Greqia, se kemi kap ne. Është kapur për tjetër gjë. Greqia ka kap. E ka kapur Greqia. Greqia e mban vet tani atë. E ka atje, e ka refuzuar shkalla e parë ekstradimit, ne kërkojmë ta sjellim. I kemi çuar kërkesë prapë mas operacionit fundit dhe shpresojmë që në apel në shkallën tjetër që Greqia të lejojë ekstradimin e tij. Mos e lidhin me Beleri këtë. Nëse Beleri për mua do të ishte i lirë, mund t'i jepte edhe një dorë çështje sepse janë dy procese shumë të rëndësishme në Greqi për persona që ne i kemi kërkuar me insistim përfshir atë Jambellin, i cili ka urdhëruar vrasjen e ish drejtorit të policisë dhe dëshmorit Adhiota Tancuku, në procesin e gjykatën e lartë, Bejleri ka qenë dëshmitar në atë proces. Kështu që nuk e di ta them me... Ka qenë dhe Bejleri. Ka qenë dëshmitar, është dëshmitar në dosjen, se kam dosjen që ka ardhur nga Athina. Kurse të kthehemi te çështja në fakt. Ky është një grup, thash me aktivitet shumë të madh. Dhe ka qenë në aktivitet për gati një dekadë. Sa kohë ka qenë kjo qeveri në pushtet, ata kanë qenë aktiv dhe nuk janë goditur. Kjo është goditja e parë, e fortë, e madhe që merr grupi. Sigurisht, tash unë ndoqja sot faktin dhe mbas edhe për shkak të informacionit u përqendruan tek grabitja që ka bërë para disa muajsh ky Marius Tafani në Tiranë, por në fakt hetimi i kësaj çështje është bërë nga prokuroria e Elbasanit dhe hetimi i kësaj çështje ka filluar që në datën 17 tetor të vitit 2021. Pra Marius Tafani nga 17 tetori deri sot ka qenë në kërkim. Dhe ndërsa ka qenë në kërkim, ka vazhduar të bëjë krime të tjera. Vazhdon tek ai. Po në Tiranë është ai me video e parë, hyri mori 3000 euro dhe iku. Pra, ky njeri ku i duheshin para ditë Mariusi, ka qenë në kërkim, pavarësisht nga kërkimi, kryente punën dhe ikte. Dhe çfarë ka ndodhur në ngjarjen e 16, kjo është thash, tjetë janë marrë me grabitjen, por grabitja është si aksesor gjatë bëmave që ka bërë ky. Krimi bazë që ka bërë ky është vrasja e Elton Mermalit, një ish pjesëtari të bandës apo grupit të Aldo Bares, i cili është vrarë mes natën e 16 tetorit të 2021-shit. Mario Stafani dhe Luzim Spahia kanë shkuar dhe kanë marrë Elton Mermalin pranë banesës vetë. E kanë marrë në makinë, në mbrëmje, e kanë marrë me dëshirën e ti, e kanë marrë me pretendimin që kemi një personi cili ka mall të mirë dhe kanë shkuar për të konsumuar lëndë narkotike, pra ai ka hipur me dëshirë, sepse normalisht ai ishte njëri që sapo kishte dalë nga burgu, kishte një 5 muaj, dhe ruhej sepse akuzohej pikërisht për vrasje të cilat kishin bënë me njeriun kërësor në atë kohë në Lushnjë, pra kishin bënë me Laert Haxhiu. E kanë marrë në makinë në qytetin e Lushës, në mbrëmje, kanë udhëtuar në drejtim të grykderdhjes së Shkumbinit, në autostradë, në një pikë karburanti, në fshatin mos gaboj Gjoçaj. Ky kush është tani? Janë filmuar, ky është Laert Haxhiu. Një nga Laerti ky është, ha? Njeriu që është në listën e 5 vrasëve më të kërkuar në Shqipëri. Ky. Po. Dhe e mbajnë grekët thotë. Aktualisht është në Greqi dhe është refuzuar në gjykatën e shkallës parë kërkesa për ekstradim. Pse e quajnë njerëj politik apo si? Ylli ku ka pas lidhje shumë të forta. Dhe po them ka një dekadë që Lushin e ka bërë. Lidhje të forta dhe në Greqi thotë. E ka bërë zap.
Ka patur dhe këtu dhe aty, pandaj ka bërë vrasje në Athinë. Ky ka pasaportë greke, ka shtetësi greke, edhe tashi në gjykat, ky pretendon që po të vinë në Shqipëri, mund ta vrasë Aldo Bare me bandën e vet. Po se sjellin. Këto gjithë grekët prandaj si sjellin. Këta harroje Titanic që mund të sjellin. Argument tjetër që nuk vjen janë dhe dy vrasjet që janë zbuluar në Greqi. Pra ky mund të dënohet në Greqi për krimet që ka bërë atje. Aktualisht Greqia në shkallën e parë ka thënë ne nuk ekstradojmë se po e gjykojmë vet. Tani, kalojmë pak te... Ylli ta mbaroi këtë pjesë se shumë rëndësish po? Ta që të futëm të ngjarje, se përsa ishtë pjesa që është në gjithë ditëm. Marja e Elton Mermalit, apo si që njive kinezi, janë filmuar në një karburant, ajo ka qenë prova që i kap në timon, ka qenë Lulzim Spahia, në sedilin e pasagjerit ka qenë Mario Stafani, dhe mbrapa ka qenë Elton Mermalit. Viktima është gjetur në një vënd ku një fisi thertoria e kafshve, është gjetur me tre pluma, ka patur një plumë në mas koke dhe pjesën për parme, tre i ka patur poshtë në shpatull, është gjetur koka e vetë ka qenë e futur në një qese, me sa duket ata e kanë dhunuar për para, kanë torturuar, si duke kanë kërkuar të marrin dhe informacion, ka qenë koha ku po goditi çdo njeri edhe i rrethit largë të Aldo Barës, i rrethit shoqërorë, se fisnorë ata ishin larguar gjithë kishin qelur me njëri aty. Dhe si duket ata kanë dashur dhe ti marrin informacion nëse ky ka patur informacion. Denoncimin për humbjen e këtij fillimisht për zhdukjen e këtij ka bërë IEM, se ky s'ka shkuar në shtëpinë darkë dhe të nesme në orët e para të mëngjesit është denoncuar gjetja një kufome, IEM ka bërë identifikimin që kufoma është e të birit dhe nga ky moment ka nisur hetimi i prokurorisë së Elbasanit, me sa kujtoj në terren aty ka qenë vetë ky prokurori që sot Kreshnik Ajazi, se mbaj mën pamjet e situatës që ka ndodhur atje, dhe ky person është padur në kërkim që në datën 17, sepse është shkuar në banesën e ti dhe nuk është gjetur. Nga i moment, ky ka qenë në kërkim nga prokuroria e Elbasan, dhe ndërsa ka qenë në kërkim, ky ka vazhduar aktivitetin e vetë kriminal. Tani, gjëja tjetër që do të largoj të këto që ti e përmande dhe thashë është në gjithë ditën, që këta kanë bërë 4 vrasje në Shqipëri, 2 vrasje në Greqi, nga këto 6 vrasje që kanë bërë këta, një vrasje ka qenë për llogaritë të konfliktit janë pas me Aldo Barën dhe është vrasja e Elton Mermalit. 3 vrasje tjera janë vrasje që janë bërë të kontraktuar, për të godinë, 3 vrasje tjera që janë bërë në Shqipëri. 2 vrasje që janë bërë në Greqi janë bërë për shkak të problemeve aso mos marrveshje që kanë patur për trafikun e kokainës. Dhe këtu mshoj dhe vite pjesa tjetër. Në fakt, deri tani, me aq informacion sa kemi patur gjatë këtyre viteve, unë mendoj që prokuroria është diku deri në 20 ose 30% të aktivitetit të këtij grupi kriminal. Dhe besoj që duhet patjetër spaku të jetë në pjesën e vet sepse të lidhur me këtë grup, pra këta janë grup operativ në terren. Janë organizata të tjera kriminale të trafikut ndërkombëtar të kokainës, organizata shumë të fuqishme, të cilat janë hetuar nga antimafia italiane, nga autoritetet belge, nga autoritetet gjermane, një pjesë e tyre gjenden në Dubai sot, aleancat e tyre gjatë kohës janë prishur, kanë krijuar situata të reja dhe prandaj them që nëse do të hetohet mirë mbas prej këtij grupi ne do të shikojmë rezultate të jashtëzakonshme sidomos në drejtim të organizatave të mëdha trafiku kokainës. Vetë personi i penduar, në momentin që shkapën nga skuadra operacionale në Lushnjë dhe është shuar në prokurori, nuk ka rezistuar shumë, por ka dhënë deklarime të shumë të mëdha në lidhje me çështje të tjera, të cilat deri sidomos për trafikun e kokainës. Dhe për vrasje shumë të rëndësishme që ka ndodhur në Durrës, vrasje tjetër që ka ndodhur në Vlorë, një vrasje tjetër ka ndodhur në Tiranë, vrasje tjetër ka ndodhur në Tropoj, dhe të gjitha këto ka qenë vrasje të kontraktuar në organizata të mëdha të trafikut kokainës. Dhe deklarimet e këtij personi deri në këtë moment, sidomos për trafikun e kokainës, shërbejnë vetëm si indicie, sepse ky nuk ka qenë vetë aty. Tek vrasjet ku ka qenë prezant, në gjitha këto vrasje që janë finalizuar nga prokuroria. Sot ky është njeriu prezant dhe ky tregon me detaje, përveç se është ekzekutor, dikush ekzekutor, dikush bashkëpunëtor dhe ky ka treguar me detaje sidomos për këtë që unë quajta skuadra operative, skuadra e ekzekutimeve. Dhe këta kanë qenë një biznes do jemi mirë fill, do jemi përsëri te banda, por unë dua të ju bëj një pyetje të analizës së tur, domethënë zbulimi i këtyre ngjarjeve u cilësua një sukses i madh i policisë nga vetë drejtori, që doli dhe bëri një lexim shumë të madh, zoti Tela, zoti Sjermini, zoti Bushati, një lexim shumë të madh të këtij akti, për këtë akt.
Muhammed Rumblahu e ndoqit, bashkë me disa polis me maska, doli dhe me njërës me maska aty. Pa. Doli drejtori. Çmë ndoni tani për këtë ju? Mendojmë që suksesi ka shumë babolar. Do me thënë, kur ka një sukses, tuaj? Dalin. Dalin, reshtohen para drejtorisë së përgjithshme, pra mund ta kishim bërë konferencën e shtypit edhe më minimaliste. Në Elbasan, prokurinë Elbasanit. Por, kur duan të shfaqin suksesin, din të menaxhojnë edhe nga pikpamja e marketingut, nga pikpamja e... Pikë, do thuash ti nëse dhe isyn nuk do kishte konferencë për Kosovën, mund të dilte edhe ai ta lexonte këtë. Mund dilte edhe ministri i brendshëm aty. Edhe ministri i brendshëm edhe më lart. Për të gjithave, domethënë ky është një operacion i suksesshëm i prokurorisë, bashkëpunim me policinë, sepse po ekzekutimet policia, por s'ka nevojë për kaq shumë pompozitet. Zoti, duket sikur bëhet për të mbuluar gjithë këto problematikat e tjera, pra kur ndodhin vrasje, nuk dalin përgjegjësi, përgjegjësi, fajti. Por dalin këto kapje, vrasjet e vërshme, gjetjet e kush i ka vrarë, edhe përmenden këto, domethënë jemi disa shumë vrasje mbrapa. Shumë vrasje mbrapa. E se jamin? Sa për kuriozitet se unë bëri përshtypje ceremonia. Numërova ishin 38 punonjës policie që për një 40 minuta kanë pozuar aty. Domethënë këta janë gjithë njerëz që punohen, që këta paguhen dhe janë njerëz të rëndësishëm, luftojnë krimin gjitha gjërat, po gjen kohën një ditë pune të rrinë 38 minuta, 40 minuta. Një 38 veta aty rrin dhe pozojnë, Dhe nga pikpamja e dinjitetit tyre duket as pak dinjitoze. Përmëson që drejtori i përgjithshëm i policisë thjesht lexoi një deklaratë të mërzitshme policie me emra, me hipoteza. Është disa ta herë që del drejtori i përgjithshëm i policisë që lexon komunikata policie. Pra mund dalë drejtori i policisë. Një komunikat të jashtëzakonshme. Që as nuk lexohet e komunikata, ajo çohet mediave dhe një komunikat bajate dhe mbi të gjitha disa pyetje të rëndësishme që bën gazetarët ai nuk ju përgjigj, sepse nëse e di çam shqetëson mua. S'u përgjigjë se është prokurori aty. Po. Për mëson faktin që ky duhet ishte prokurori që drejtonte këtë konferencë, sepse ai ka bërë hetimet, ai di të gjitha, por ky ka lexuar diçka çka ka bërë prokuroria, por nuk po i hy kësaj, sepse nuk është e rëndësishme. Ajo që është rëndësishme mua është diçka tjetër. Nga të gjitha gjërat që ndodhin dhe që shikojmë, janë të gjithë tregues që krimi në Shqipëri ka arritur për masa të jashtëzakonshme. Ne kemi theksuar disa herë, krimi sot është bërë burim i rëndësishëm ekonomik, ka kapur një pjesë të ekonomisë dhe është bërë burim i rëndësishëm ekonomik për një pjesë të madhe të shoqërisë shqiptare. Për shembull, ke në veri zona të caktuara në të cilat sundohen nga krimi. Krimi sundon politikën, sundon jetën ekonomike, jetën sociale dhe janë zona ku paratë që vijnë direkt ose indirekt nga krimi janë burimi i më rëndësishëm ekonomik. Dhe unë presi qeveria shqiptare të ketë një dieni për këtë shtrirje të krimit, të ketë një strategji për luftimin e krimit dhe të japë disa përgjigje se ku jemi, çfarë po bëhet. Ndërsa gjithçka që ne shikojmë është operacione të rastësishme, operacione të shkëputura, operacione të cilat zbulojnë diçka e cila ngjeret më pas pa arritur për të kaluar tek të tjerë, dhe ngrihet pikpyetje e madhe. Krimi po sofistikohet, fuqia ekonomike e krimit po rritet, po të shikosh sofistikimi ka arritur për ditë, ndërkohë që policia dhe gjithë reagimi i qeverisë shqiptare përballë krimit ngelet primitiv dhe ndoshta edhe nuk ka bërë asnjë lloj përparimi gjatë, po themi, 1-2 dekadave të fundit. Në gjendjen që jemi, në qoftë se qeveria shqiptare nuk do sofistikojë mënyrën e luftimit të krimit, nuk do vendosë luftën kundër krimit si një prioritet madh kombëtar, këto ngjarjet e rastishme që ne shikojmë përdit sa do vinë dhe do shtohen, dhe ekonomia shqiptare dhe jeta shqiptare do sundohet gjithnjë më shumë nga kriminalët, të cilët po ti vëshëre nga çfarë po dëgjojmë dhe parashikojmë, kanë edhe një karakteristikë që janë të pamëshirshëm, janë të dhunshëm, janë të përgjakshëm, vrasin pa pasur shumë arsye për të vrarë, janë nuk zgjedhin se ku vrasin dhe si vrasin, pra janë një problem i jashtëzakonshëm që në qoftë se nuk trajtohet si duhet trajtohet, do kemi probleme shumë të mëdha. Dhe në fund të ditës do thellohet ai dëshpërim i madh që kanë shqiptarët, që megjithëse mund të kenë një farmirqënie, megjithëse mund duan të rrinë në Shqipëri kur vjen puna për shkak të pasigurisë së jetës, pasigurisë së pronës, gjithnjë më shumë synojnë të largohen nga Shqipëria duke thelluar gjendjen e mirëruar ekonomike dhe të krimit që ndodhet në Shqipëri. Përshëndetje, është një detaj, besoj ndihmon. Edhe përshëndetje, pastaj do kaloj te ty. Jo, një detaj kanë vetëm te kjo. Për të kuptuar për masat e këtij grupi, po them vetëm një detaj. Po këtë do një minutë, ke durim. Një minutë se ndihmon Bushatin. Ke një minutë se di çfarë çfarë do. Po di çfarë do thot Bushati. Tani. Kam ne gjithë madhe për jo, jo. Po vazhdo. Çfarë do them? Ky grup, domethënë ka lëviz 6 persona.
Kam bërë vrasje në datën 1 të pelen, në mbrëmje, kam vrarë Çajub Selimin, dhe kam udhëtuar për tërë natën në drejtim të përmetit Leskovikut Ersekës, dhe në datën 2 kam vrarë në Korçë Fridban Xhaferi. S'kan pritur gjatë. Pra, komando, një grup, brënda, shiko, brënda 24 orësh, kam vrarë në të pelen, kanë lëviz në juglindje të vëndit, dhe në mbrëmjen tjetër, kanë bërë atentatin tjetër, kanë vrarë personin tjetër në Korçë. Pra, imagino me çfarë niveli ke për të bërë, dhe vim të pjesa që sa kontrollojnë të lloj grupe, sa kontrollojnë të lloj. Zona të ratë Shqipërisë. Jo, po kjo është shumë serioze. Jemi okej këtu. Ne po themi një tjetër, jo, Bushati është po te kjo. Thonë, ai ndoqi këtë, dhe ç'mendon për këtë spektakl, se pjesa tjetër është e mirë, ore, që kanë zbuluar këtë, që kanë kapur para 2 vjetësh të penduarin. Ka shpall kërkim se do. Po që si ke ndjekur mu? E, po, kesh një mendim për këtë, duhet njofësh gjithë tablon e madhe, do me thënë, sa pesh kanë këta ke tëra... Po konferencën sot e kam të për ylloj, jo, po edhe konferencën, sepse, për shëmbull, tani që di hartën e kriminalitetit Shqipëri, që nuk e di, mund të gjykoj që kjo është një gjë që ja vlente kjo pompozitet, apo jo. Pa ditur këtës, mund t'japësh një ide se, pastaj, do dalim dhe ke dialogu Serbi-Kosovë dhe thonë me vërtej gjitholog këta e kupton, flasin nga banda dhe... Një qërës. E... Në të në, ky person, Yli, është një nga antarët e bandës. Politike, pa, janë politike. Ka kryer ekzekutime, ka marrë pjesë vetë ka qenë ekzekutor, ka marrë pjesë në vraset e tjera, ka djeni për njësër krimesh, vendosi eksplozivi, plagosi, vrasje. Gjoba... Ky është kapur, ky... Ka ngelur, duket ka ngelur izoluar, sepse kapo e i bandës ka qenë në vete, e Erta Gjiu, dhe kjo është duhet gjende parat në bjetonte, dhe ka vendosur të bëj edhe një krim në vete, pra grabitin e pikës e exchange-it, mori 30.000 euro atje, dhe ma ta do jetonte, se s'kishte punë. Dhe në momentin që është kapur në dijenin time nga dosja është kapur në antë, është gjurmuar dhe është gjetur në antë asaj pajisës famshe, MC Ketcherit. MC Ketcher është kapur. E kanë kapur, i kanë vënë përpara provat që ishte pjesëmarrës në vrasjen që sapo tha tani të kinezit, pra është me foto në makinë ditën që ka bërë vrasjen. Dhe i kanë thënë, me këto prova që kemi, ti shkon në burg të përjetshëm. Ke variantin ose të shkosh gjithë jetën në burg, do mos tregosh shokët, ose tregosh shokët, do marrësh një dënim minimal dhe ne bëjmë punën tonë, ti merr pjesën tënde të suksesit tonë. Dhe ka rënë dakord të bashkëpunojmë me prokurorinë. Pra, suksesi policisë është që ekzekutoi arrestimin e këtij personi dhe pasaj ekzekutoi urdhrat e arrestit të prokurorisë. Vim të fabula e të penduarve. Në mëndon, penduarët janë gjithmonë qelë sa suksesi në duart e prokurorisë dhe të një shtetit. Precis, sigurisht. Në mëndon, në Shqipëri, unë bajmon atë Astrid Muldakën e famshëm të gjyqit të Azemajdarit. Në mëndon, a ishte paka shumë, themi, penduar i par i periudës, themi, nga 90-a e këtej. Sepse nuk kemi pasur në ligj për të penduarit. Në ligj i dedikuar për të penduarit është bërë në vitin 2004, kur u krijua Prokuroria e Krimeve të Rënda, dhe pastaj u modifikua me kalimin e viteve dhe u bën ligj i posaçëm. Dhe që nga një moment janë mbi 10 veta që janë penduar në Shqipëri, që kanë treguar krime të rënda, dakord? Dhe suksesi themi i prokurorisë në tilla raste është kur gjen pikën e dobët të një zinxhiri vrasjesh, pikën e dobët të një grupi dhe e josh për të bërë pjesë. E, prandaj thonë, nga bashkëpunëtori i krimit, kalon gardhin dhe bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë. Dhe këtu tregon pjesa tjetër, pastaj ky do të tregojë shumë gjëra. Dhe ky mund të ketë treguar libra. E rëndësishme është nga këto që ky tregon, prokuroria të gjej provat që i bashkëngjiten këtij tregimi. Sepse me fjalët e këtij ti nuk donon askënd. Pra, për këto 6 vrasjet që policia dhe prokuroria sot i shpalosën, kanë prova të tjera, se po sfatën prova, s'kanë qatë qënë gjukatë. E qartë. Ky ka treguar pa fund historia tje në dosje, por ka treguar qka dëgjuar nga shokët, qka dëgjuar në rrethana tjera, qka parë dhe vetë. Qfar di, qfar ka parë. Por ato që ka parë, ka treguar e pistoleta ndodhet këtu, ka marrë ka ishplumba, ka ndodhet këtë mënyrë vrasja, ka treguar e legjë që në prova. Që pa prova, thua ti, nuk është i besush. Nëse, jo, ai ka dhënë për këto që janë bërë arrestimet, ai ka dhënë prova. Ka dhënë prova, pra ka treguar dhe ekzistojnë prova. Ato 23 të tjera, edhe ka treguar, po tash i duhet prokurorisë gjej provat që t'i bashkangjisë atë rrëfimin. Kujtojmë shikuesin që në pjesën e dytë, pjesa e shumë e rëndësishme për tensionimet që vijojnë të rritje në Kosovë, ne do të fillojmë me një lidhje të drejtpërdrejtë me
ministrin e brendshëm Xhelal Zveçla. Pra, i kujtojmë që do të fillojmë pikrisht me ministrin e brendshëm për të na sillë një policy më të madhe të Kosovës, sigurisht. Zoti Hoxha, tani, ka një gjë tjetër aty. Objektivi i ngjarjeve me eksploziv tani ka qenë edhe këngëtari i njohur Noizi tani. Ky Noizi çfarë din për të ngjarë? Pse dhe Noizi tani? Kjo hynte pjesa. Po ta vrisin Noizin as hiç. Kjo hynte pjesa e spektaklit që kishin ata dhe tipo bë çik spektakl tani. Po se tani pse do vrisin Noizin këta tani? Para se të shtoj këtë. Noizin. Pse u bë? Pse u? Ja Noizi, ja. Pse u bë i rëndësishëm? Se ky s'ka tani pse si mund të vritet Noizi nga bën? Edhe Beatles-i kanë kërcënuar në Amerikë. Edhe Beatles-i bën. Një nga historitë më të mëdha në Amerikë është Tupaku me pse ka pasur tjetër se harroi emrin, ata raperët. Kërcënojnë pse të thua ti. Në rastin konkret ylli, si janë provuar këto krime që sot ne pam rezultatin nga prokuria. Mbasi është arrestuar Marius Stafani, ka dhënë deklarime në prokurori dhe për të provuar deklarimet e Marius Stafanit, çka kanë bërë këta? Kanë marrë Enean dhe kanë marrë personin fjalë dhe ky i ka çuar te vendet ku ky pretendonte që ka ndodhur ngjarja, kush fshehur arma, kemi dalë në të pozicion. Pra, kjo ka ndodhur gjatë tyre ditëve, nga momenti i arrestimit të ndlushje dhe deri parmbrëm. Renea me këtë ka shëtitur në për Shqipëri në disa qytete ku ky ka thënë që kemi qenë në këtë vend, kemi marrë këtu makinën, kemi bërë këtu vrasjen, kemi fshehur këtu pistoletën. Është shans i madh që nuk është marrë vesh kjo gjë nga të tjerët. Si është marrë këtu me? Që nuk u morë vesh që ky njeri po e nxirrin në mëngjes nga qelia dhe i çonte mu tek vendi. Se do ta vrisnin. Po do merrni vesh të tjerë dhe do largoheshin sepse janë kapur sa të tjerë do kishte rrjedhën informacionin. Pra, që të provonin saksisht dëshmitë e këtij, thash mes atyre atë që tha Andi, që ka deklaruar shumë gjëra, por puna është sa provohen ato. Dhe gjërat që janë provuar janë pikërisht gjërat që ky është marrë dhe është shuar fiks, siç u bë me Dumanin. U mor Dumanin dhe u çua, kam hedhur pistoletën filan vend, kemi fshehur makinën filan vend, kemi vrarë filanin, po i kemi vajtur në këtë krah, parë që gënjen apo thotë vërtetën, sepse ato kombinohen edhe me prova tjera. Dhe prandaj suksesi i operacionit ka qenë i rëndësishëm se ky është këta e kanë mbinur dhe prokuroria e Elbasanit në vitet e fundit këta e ka të penduarin e katërt. Dhe në Shqipëri të gjitha rastet e fundit që është patur sukses edhe nga 2005 dhe mbrapa, pra kur ishte qeveria e Partisë Demokratike dhe sa filloi punën prokuroria për krimet e rënda, sukseset kanë qenë kryesisht nga të penduarit. Edhe pse është fakt që i penduar ndër penduarët e parë të suksesshëm kanë qenë po të bandës Lushës, nëse kujton Petrit Liçi ka qenë i parë. Petrit Liçi ka qenë dhe një tjetër se s'po vjen emri, ka qenë dy të penduar atje. Pra, dëshmitarët në Shqipëri nuk kishin më sukses se i kërcënonin. Atëherë u shkuat te të penduarit. Prova ti, ata ti prishnin dhe ti fshinin dhe arritën te pjesa e të penduarve. Dhe kombinimi i dëshmive të penduarve, që janë pjesëtar të vetë organizatës dhe të grupit, i ka dhënë sukses organit. Në këtë rast kemi patur sukses. Tani vite pyetja që bëre ti. Këta akuzohen që i kanë vendosur eksploziv bizneseve të këngëtarit. Turës sikur i vendosin. Të babajt, janë emër të babajt. Kaloi njëra nga atje se vetë që rregullonin dhëm te Kaplani. Edhe ngjarje. Edhe Kaplani rregullonin dhëm dhe kaloi aty. Atë kishin edhe në erthan. Edhe ngjarje e fundit. Apo ylli. Edhe Noizin keni akoma? Noizin. Po se atë kanë çlidhje ka Noizi tani me këtë historisë tipo. Edhe ngjarje e fundit ku Noizi ju hodh në erë çajin të mos. Lokali i teatrit. Jo tani hodh më ajo. Janë edhe më shumë gjëra ne. Ka ndodhur disa. Kjo më Ferrari, po që i dogjë Ferrari. Mos edhe një të veti famshëm këtu. 1 minutë më. I dogjë Ferrari, po ja kanë ndjekur po këto. Ja më janë konfliktet që kanë mes tyre, mos duket e lehtë edhe bota atyra, dhe ata janë një konkurrencë shumë të madhe me njëri tjetrin. Tani duken ndonjëherë duke si më kriminalë. Por dhe në rastin e fundit. Që nuk ndodh, nuk është e vërtetë, kupton? Dhe në rastin e fundit kur i dogjë Ferrari, doli që ishte një ngjarje porositur. Në rastin konkret, pra në ngjarjen, është e provuar që këtë ngjarje kanë kryer këta, sepse është deklarimi që ka dhënë Marius Stafani. Sigurisht që pse është bërë objekti i kësaj, kjo është pjesë që ne do ta marrim vesh më vonë, por ajo që unë do të thosha për pjesën, sepse kanë dhe emra të tjerë më të rëndësishëm se Noizi që janë goditur. Do t'i dalë se do t'i jenë hetim ato yllë. Diti i një. Ori ka treguar a i brënda, po dinën se ne kemi 8 vjetë që flasim për këta, për nuk flasim sot. Tani, kreu i grupit është Lajert, thamë Agjiu. Agjiu. Ku kanë operuar këta eksakt si zona po në gjithë? Qendra e këtyre ka qenë Lushnja. Lushnja në qendër. Lushnja është baza e këtyre kryesore. Dhe pasaj ata kanë vepruar dhe akuzohen dhe dyshohen për vrasje nga Tropoja, deri në Sarandë. Ka patur shumë tentativa, por kanë dështuar. Tani unë kam një pyetje. Jo, nuk kanë dështuar këta tek to.
Ka një pyetje tjetër. Ka pat, a ka patur ky personazh se realisht një pjesë e rëndësishme për fat keq e këtyre personazheve kanë partur, siç pam edhe rastin e fundit të transkriptimeve që erdhën nga Belgjika apo Franca, kanë patur lidhje me fuqishme me policinë. Ky njeri ka patur lidhje me... pa transkriptim, ke dyshime të njëjta ne? Jo, nuk kam apo. Them sa njefti dhe sa ke qenë ti nëpër tavolina, ke pas dhe politikanin, ke pas dhe atë. Jo, bash më bash, po te... në këtë rastin e këtij e kanë. Ke nevojë për mjafton fakti që sa vite kanë kërkim dhe nuk u arrit tu arrestuar. Por është dënuar ky. Sa operacione janë bërë për ta arrestuar? Ky Laert Haxhiu është i dënuar, është në kërkim ka kaq vite. Por Laert Haxhiu mendje bën mbi 100 operacione. Të paktën ja 4 dijon me video me pamje që janë çuar aty, është dhënë adresa e saktë. Është çuar një njerëz aty që piste mistra para vendit ku rindte ky, para shtëpisë ndaj ky, kanë ndënë një muaj tjetër piste mistra aty, ishte mistra dhe i jepte me saksi policisë që filani është këtu dhe nuk u ndërhyj në kohë. Dhe kur shkoi rënë ai kishte ikur. Se u gjetën gjërat e ngrota në shtëpi, brenda në shtëpi, pa ai kishte ikur. Pra ju besoni që ky nuk besoi. Ky është një njerëz vërtet, është një njerëz nga më të rëndësishmit e dekadës fund. Në Lushnjë ishte i padiskutueshëm dhe u bën një pikë referimi edhe për grupet e tjera që veprojnë brenda dashme. Njerëzit nga që dëgjojnë shumë emra ngatrohen. Po Aldo Bare në njohin njerëzit. Kam dëgjuar. Ky është një njeri që pastroi qytetin. Rivali Aldo Bares është ky. Armiku Aldo Bares, kështu që për ta kuptuar njerëzit peshën e këtij në këtë histori. Atëre Ylli, që ta lidhe një herë me vrasin e parë që këta janë vënë në hetim nga prokuria e Elbasanit. Çka ka ndodhur? Ky Elton Mermali apo Kinezi, antar i bandës Lushnjës, ka qenë adoleshent kur është vrarë Bledar Haxhiu. Bledar Haxhiu është njeriu i afërt i Laert Haxhiut. Bledar Haxhiu është personi të cilin grupi i Aldo Bares në kulmin e fuqisë vet e kapi dhe i kërkoi të dorëzonte Artur Dajën. Dhe çfarë bëri? Ai e dorëzoi, po nuk e dorëzoi të gjallë. Ai e dorëzoi të vdekur, u tha e keni në filan Benz Mercedes në bagazhin e makinës. Ata shkuan dhe e morën Artur Dajën të vdekur. Dhe meqense s'kishin çati bënin se ishte i vdekur, ndodhi ajo historia me atë kokën e prerë. Dhe ndërkohë u bat vetëm pse ky e dorëzoi të vdekur Artur Dajën, ha? Nuk u pranua ajo që bëri ky dhe u bat tentati për ta ekzekutuar të. Vetëm ky Laert Haxhiu në atë kohë ka qenë moshë e vogël. Se shiko si vazhdojmë, po nuk ndryhy në kohën e duhur, me fuqinë e duhur, me vullnetin e duhur. Shi si vjen, te pyetje që bëre. Ti pyetje që a ka patur ky lidhje të forta. Jashtëzakonisht lidhje të forta. Jashtëzakonisht. Unë personalisht më që shkoj te drejtori i policisë kriminale, te drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, për këtë grup dhe këtë person, sidomos ka qenë një kohë 2016-2017, po sidomos koha e kanabisit, ky në atë kohë u lidh me policinë në të katra anët. A ishte viti që e kriminalizoi policinë, nuk kishte kokë policisë. Sa viti? 2016. Policisë që kishte marrë letë. Shumë duket shumë iri 2016-ën i bëi 7 vjet më parë. Ai ka bërë një herë burgu, ka dalë nga burgu, është i vjetër. Sa është tani ky? Sa është? Në treg. Laert Haxhiu, jo më 31 vjeçësh. Para filloi vogël. Po duket foto në foto i ri këtu. Po 31 vjeçësh. Tani Laert Haxhiu ka patur lidhje shumë të forta. Në qoftë se ti e lejon policinë të vetë ndaj lek për kanabisin me këta, mos priti që policit vetë arrestoj, se arreston do të dhe. Por këtë dije faktikisht që këtë ishte shumë aparativ nëllë, dhe këtë kishte një gjë, ndryshe nga shumë personajet tjera të botë të skrimit në vitet e fundit. Këtë nuk largoj nga Shqipëria jullë. Këtë nuk largoj nga përveç mbas Covidit, kur u goditën dy njerëz më të afërt të tij, Orges Bilbili që u ka parasysh dhe Antero Kaloshi, po më mend një që e kapi një punonjës i Shqiponjave tek Xhamlliku, pra gjatë kohës Covidit. Pra, ky ishte një personazh që kishte lidhje shumë të forta. Po them, shkonte Renea dhe ky ishte baza diet se ku ishte dhe ky ishte larguar. Ky u bën një personazh shumë i fuqishëm, nuk funksionohet dot si biznes. Ora Myzeqeja, se ne marrim pak si kështu. Myzeqeja është prodhuesi kryesor bujqësor i Shqipërisë. Ora aty ka biznese të jashtëzakonshme që fillojnë që ato fruta perime e ku diun deri ku shkojnë. Ora nuk funksionohet dot. Nuk funksionohet dot, nëse nuk ishin pikë kontakti, sepse edhe nëse nuk të sulmonte ky, mund të sulmonte dikush tjetër. Dhe nëse ti kishe emrin e këtij përpara, ti kishe marr pa prekshmërinë, nuk të prekte dot kush. Sepse ky e mori këtë mitylli, sepse duke goditur goditi dhe azgjesoi dhe largoi të gjithë edhe rrethin shoqëror të Aldo Bares, jo rrethin farefisnor. I goditi të gjithë. Dhe ata që siknin, u hodhin në erë bizneset, u vendosin eksploziv, i mitralonin shpin, pra si që ata të largoheshin. Dhe ata janë larguar. Dhe nuk pati zgjidhje deri në këtë moment. Dhe
Gjithë kjo kohë gjatë e këtij, ky qëndronte në kërkim, po ndërkohë ishte në aktivitet. Edhe ishte i pakapshëm, u kthye në një mit. Dhe kur u kap në Greqi, duke pa e çuditshme, s'ka mundësi të jetë kapur ky. Se ishte dhënë disa herë lajmi që ky është kapur në Greqi. Dhe pastaj dilte që jo, s'ishte vërtet. Pra, po të shikojmë sot pasqyrën që na ka dhënë ose grafin, se këtu ne nuk e dim ende skanerin e kësaj organizate brenda, por ne dim grafin që na ka dhënë Mario Stafani. Dhe këtu na ka dhënë vetëm 20 krime që janë të provuara, kanë brenda pothuaj të gjithë gamën e veprave të përfshirë nga kodi penal që ka Shqipëria sot. Tani un kam një pyetje të fundit që është jo vetëm për zotin Orxha, por edhe për të tre opinionistët përpara se të kalojmë te Edi Rama dhe Kosova. Ka dhe titull tillër, Edi Rama dhe Kosova, se ju mos ju duket a bi, bëshet. Pite, një televizion kishte njërë Edi Rama dhe Rusia. Televizion që dendur dhe ti. Edi Rama dhe Rusia, thështë. Ne do ta kemi sot Edi Rama dhe Kosova, të pjesën e dytë. Besoj unë, në? Se... Dhe kushe di kushe kanë? Po, tani, kam një pyetje të fundit, që besoj që, është rëndësishme. Kjo pyetje. Ti e di që më fal se të jetë kjo pjesë fikse. A e di që në kulmin e vet është dashur që ti vijë qytet stadiumit Roza Xhirt Lushi sa emri Ademi Ashare? Se di këtë. Doni të peshë tjetër. Në vitin 2000. Po jemi në pjesë tjetër. Në vitin u bë dhe procedura bashki dhe emri, okay. Sepse nga që kishin edhe ndiheshin patriotë edhe për pjesën tjetër, donin që stadiumi të Lushit t'ia ndronin emrin Roza Xhirt. Se ata mund të thoshin ja vini dhe Larta Xhirt. Kosova s'ishte akoma, nuk ishte. Tani akoma dhe i tani në Shqipëri janë kapur disa grupe të vrasve me pages. Mua tani me bëm përshqipit, ndoshe kam gabim, ma thoni dhe unë trikjem, se më falni, se ka dhe pytet gabuara, nuk të botë. Ka pytet gabuara. Sa e prapur është këtë fenomen tani i vrasve me pages, se këtu dhe gjojmë shumë vrasës me pages, më një loj si kur këta, si kur t'jenë kultivus, si kur t'jenë blektor shumë. Ka kaq blektor, ka kaq... Blektor dështon, më, këta s'kam dështon. Këtu ka kaq vrasës me pagesë, po në darin shumë vrasës me pagesë. Qëfar është kjo tani, zotit e langekës? Ka shumë vrasës me pagesë? Në thëmë, pavartësisë cinizmi që mund përdorim, punë është edhe kjo. Është një punë. Po normal, merë një pagesë, merë një shpërblim për një punë që duhet bësh. Në thëmë, këta janë njërës atipik në kuptimin që marrin gjatë të vrasin dikë tjetër në shkëmbim parave që duhet marrin, por në fund ditës është punë. Problemi është që sa shumë njerëz të tillë ka në Shqipëri, ky është i problem, sepse pak a shumë të gjitha ngjarjet e viteve të fundit, ngjarjet e rënda të viteve të fundit, nuk janë më ekzekutorët vrasjet si dikur që marrin gjakun njëri tjetrit dhe janë familjarët autorët që bëjnë vrasjet. Ata kapën, se ngjelet aty. Të gjithë historitë e krimeve që nuk zbulohen dhe pastaj zbulohen me anë të penduarve, janë vrasje me pagesë. Qartë. Industria e drogës prodhon vrasje me pagesë, biznesmen fuqishëm kërkojnë vrasje me pagesë. Paraja prodhon. Ka qenë një personazh i paraja madhe thoi prodhon vrasës shumë vrasës me pagesë. Krimi po këtu te ne është ulur këm kryq. Ka qenë krimi kaq i madh sigurisht edhe ky numri i penduarve do vi duke u rritur. Duke u rritur thua. Po, tash këta të penduarit janë të gjithë të botës së errët, themi të krimit, pra ne flasim vrasjen. Ne shumë pendojmë këtu bushat e kemën re. Por to kote. Ne të urojmë Të urojmë që të ketë penduar të kjo pjesa tjetër e koncesioneve. Pjesa politike? E korupcionit. Aty haroje. Pjesa tjetër do ishte mirë të kishte të penduar. Haroje. Të tregonim dhe më bukur. Se amin, po sa më shkurt, sepse do kalojmë mund të fiksin e gjysë. Nuk bitë sa të them për pjesën e rrëdhë, po unë do të theksoj vetëm këtë gjë që krimi është bërë burim, është bërë një nga elementet kryesorë të ekonomisë shqiptare. Është bërë burim rëndësishëm ekonomik. Çfarë ofron një kriminal në ekonomi? Afron para që vinë përmes trafiqeve, gjobave dhe vrasjeve. Çfarë afron? Afron vota? Po. Afron mbështetje për pjesën tjetër. Dhe pastaj, gjitha të para i kanalizohen për t'i pastruar, hapen restorante, bëhen ndërtime, krijohen aktivitete ekonomike. Dhe duke qenë se ka këto përmasa ekonomike, ndodh ajo që ndodh natyrshëm. Një aktivitet i suksesshëm ekonomik fillon dhe përhapet në territor. Pra një grup i suksesshëm këtu ndërton në Shqipëri, dikush hap një shkollë, hapin gjithë shkollë. Dikush i ndërcentral hapin gjithë ndërcentral, dikush hap një universitet privat, hap universitet privat dhe me radhë. Pra një aktivitet kaq i dobishëm ekonomik, me kosto pothuajse zero, se këta nuk kapen për një kohë gjatë, çfarë bën? Fillon të shtrihet në territor. Fillon të shtrihet në popullsi, fillon të shtrihet në degën e ndryshme të ekonomisë. Fillon të shtrihet gjithandaj. Kjo është pyetja ime dhe pastaj fillon politikë. Jo, po, do kemi pyetje. Mbarova, pyetja ime hipotetike. Hipotetike po. Po pra, kur po fliste tani,
Një 24 vjeçar është në kulmin e karrierës tij kriminale dhe ka kapur policinë. E kupton se ku kemi arritur? Ja, lart. Një 20 pak vjeçar. Shumë lart jemi këtu në këtë pikë. E kupton? Pra, edhe një 25 vjeçar nga një zonë e parëndësishme, pa asnjë lloj aktiviteti, pa asnjë lloj roli, befas bëhet një kriminal i madh dhe ka kapur policinë dhe nuk e kap dot gjithë struktura e luftimit të krimit. Çfarë do thotë kjo gjë? Kjo tregon se ku jemi ne, pra kjo është një indikator i jashtëzakonshëm. Fjalë të fundit. Sot nuk po e besoja që këta ishin gjithë vrasit me pagesë. Dhe mund ta thesoj edhe këtë gjë. Fjalë, po jo se mbarova. Nuk po e besoja sot që ishin 31 vjeçar të gjithë, që do thotë krimi ka hyrë ke rinia. E di kur e kuptova kur largohet krimi nga rinia, mbas 50 vjetësh kur vdesin ata, se ka hyrë ke 20 vjeçarët. Bushet. S'ke këtu. Ylli vetëm Mikaeli. Vrasit me pagesë. Me sekonda. Pagesë, sa mund të jena fërsisht. Ylli, shumë. Jo, ajo që duhet të thosh është kush i mban këta në aktivitet? Ta janë kërkim. Pa çfarë punë të bëjnë? Vrasin me pagesë po ti. Po për këtë vrasin me pagesë. Kush i mban? Kush është kush i se po pagesa që marrin? Që ti jetosh në kërkim, pra duhen shumë para. Po kush ka mundësi të financojë? Shiko, thash, kanë qenë datën 1 tepelen 6 veta komando. 6 veta kanë qenë me dy makina. 6 veta. Pa vetëm kosto analizës së tyre. Për një vrasje. Dhe të nesërmen kanë qenë darkë Korç. E kanë marrë, kanë vrarë tjetrin Korç, e kanë hedhë liçen të gjançit atje. Në rezervuar. Se... Pra, a e kupton çfarë më është dëgjon nga përgjimet e fuqie potenciale? Belgët dhe francezët ishte të merr. Ylli, fuqia që kanë këta, kush mund të sponsorizojë këta kaq shumë për të bërë këtë gjë? Është paraja, ka dy burime. Paraja që vjen nga narkotrafiku dhe paraja që vjen nga korrupsioni. Këto janë dy burimet kryesore që financojnë skuadrat e biznesin e vdekjes, se ky është biznes vdekjes. Biznesi i vdekjes. Ka një agjenci funerale. Pra të nderuar të shikues tani ne mendoj që se kjo kemi temë të vazhdueshme, ëh. Këtu vazhdimisht ne e hapim të temë se s'kemi dhe faje, kupton. Ndodhin vrasje të vjetra, vrasje të reja siç i kemi vënë, pastaj mirësh mos ndodh asnjë vrasje, kupton. Kjo nuk është në dorën e ne që jemi ulur këtu. Po di vrasje të reja dhe zbulojnë vrasje të vjetra. Edhe në rritjen e këtyre me pagesë si po siç po shtohen këta dita ditës, nuk është në dorën tonë. Ne në pjesën e dytë tani të këtij misioni, siç e tham, do të flasim për situatën e tensionuar në Kosovë që vjen dhe rritet. Zoti Tela, faleminderit shumë, ndihmoi pjesën e parë. Pjesën e dytë Tela tha, unë nuk dua të jem atë. Kam pak të Kosovës për arsye se duhet të diskutoj për gjithë ata. Mirë, është kjo një, se ka njerëz, për shembull, ka njerëz zoti Tela, ti marrin çantën dhe 15 televizion e ditë. 15 orë. Që nga mëngjesi herët dhe deri vonë. Mos u çudit. Tani do të shtohet paneli zoti Artur Zhej, i cili do të debatoj lidhur me problemin me kolegët e mi që janë këtu në studio, por ne do të kemi dhe lidhjet, si shta, me ministrin, sa po të kemi një publicitet sa shumë të shkurtër, me ministrin e brendshëm të Kosovës Gjelal Zveçla, dhe shkurt do të jemi me një për një opinion edhe me Enver, zotin Enver Hoxhaj, ishë ministri jashtëm i Republikës Kosovës, në kone qeverisës Thaçi, dhe me njërë tani publicitet dhe rikthehemi.